është i dileksuar, është i dileksuar për ne, është i dileksuar për ju, është i dileksuar për familjet tuaja, që ju ktheni në mision të realizuar, një mision jo pa vështirësi, një mision që paraqet rrezikshmëri të lartë, një mision që kërkon një përgatitje të lartë dhe një jep pikërisht një kontribut të madh për operacionet e aliancës në Afganistan. Ju e kryet me nder, me profesionalizëm, me përkushtim të detyrë, ndaj edhe unë në emër të tij, në emër të Ministrisë së Mbrojtjes, ju përshëndes. Ky ekip u dërgua në mision në 8 mars 2012 për kryerjen e detyrës vështirë dhe fizike të trajnimit një batalioni të ushtrisë kombëtare afgane, sipas kërkesave operacionale të komandantit Tajsarit drejtuar nga NATO. Për të arritur deri në ditën e marrjes së detyrës, ky ekip ju desh një proces gjatë trajnimi, stërvitje dhe certifikimi nga NATO për 7 muaj në Shqipëri, po ashtu edhe në qendrat e kursimit dhe certifikimit të NATO-s në Gjermani, të realizuara plotësisht sipas standardeve më të përbaruara të aliancës. Në këtë mision, forcat tona të armatosura patën drejtimin dhe kontrollin operacional, ku përfshiheshin edhe trupat e gardës së New Jersey. Ky ishte një nder, ky mbetet një nder dhe tregon besimin e madh Shteteve të Bashkuara, Sekretariatit të Mbrojtjes, dhe forcave të armatosura të Shteteve të Bashkuara, nga një vendi të vogël, por një vendi besnik NATO-s, një vendi partner, një vendi i cili është i përkushtuar në kryerjen dhe realizimin e të gjithë detyrave të tij për paqen dhe sigurinë dhe kuartin e aliancës. Duke shprehur konsideratën e veçantë për kryerjen dhe përfundimin me sukses të misionit, dëshiroj të falenderoj në mënyrë të posaçme Gardën Kombëtare të New Jersey dhe Zyrën e Bashkëpunimit Ushtarak me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Ministrinë e Mbrojtjes për ndihmën e tyre të veçantë në përgatitjen e këtij ekipi dhe në kryerjen e misionit të tij. Përvoja e fituar dhe mësimet e nxjerra nga ekipi juaj do të shërbejnë më së miri për përgatitjen e tashme dhe konsolidimin e punës forcave të armatosura në përgatitje të kontingjenteve dhe ekipeve të rrallës. Edhe njëherë, lejon të shpreh mbështetjen e vazhdueshme qeverisë shqiptare, të Ministrisë së Mbrojtjes, si dhe t'ju uroj suksese në detyrat dhe karrierën tuaj tashmë pasur.